Përpara së gjithash, do të thonë ne do të ndalemi pak tek emri El-Fatihas. Oh. El-Fatiha do të thot hyrje ose parathënje. Si çdo libër, pra Kurani, siç e tham dhe gjatë emisionit të kaluar, funksionon si një libër, si një libër. Vetëm se autori i këtij libri është Zoti, ë? Do të thonë është ai i cili ka folur, ai i cili e ka sjell këtë libër, do të thonë ja ka zbuluar si revelat profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Normalisht në çdo libër mbi sipërfaqen e botës, çdo njeri përpara se të futet tek një libër, do të lexojë parathënien e këtij libri për të marrë një mesazh mbi librin. Pikërisht hyrja, një mesazh përgjithësues, po. Hyrja e Kur'anit, hyrje, do të thonë ne mund ta përkthejmë El-Fatiha në hyrje, pra është si më thonë parathënia e Kur'anit, pra çdo njeri që do të di se çfarë mesazhi përcjell Kur'ani dhe kush është mesazhi i revelatës hyjnore në përgjithësi, atëherë mjafton që të lexojë faqen e parë të Kur'anit, atë që quhet El-Fatiha, hyrja në Kur'an ose hyrja në libër, dhe ai do të kuptojë se kurreh jo vetëm El-Fatihaja, po kurreh Kur'ani dhe kurreh dhe çfarë synon Islami nëpërmjet fesë që i zbriti Muhamedit alayhi salatu wasalam. Pra Zoti i madh çfarë ka dashur për njeriu, ne këtë mesazh mund ta marrim duke lexuar El-Fatihan. Për këtë arsye, El-Fatihaja në jetën e besimtarit është shumë e rëndësishme, është quajtur baza dhe esenca e gjithë Kur'anit, pra si më thënë, ajka e Kur'anit është e përfshirë, është e përmbledhur në El-Fatihan.